Por edhe NATO po flet me një zë më të fort aktualisht për mundësin e arritjes së një marveshje mes Kosovës dhe Serbis dhe vëndës sekretari për gjithëshemi NATO-s në një biset telefonike me të dërguar në bashkimit Europian për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak ka thënë se e mbështet fuqishëm bashkimin Europian në përpjekjet e saj për normalizim të mardhënjeve mes Kosovës dhe Serbis a ju shpresë është koha që Kosova dhe Serbia të bëjnë kompromiset të kstashtoj se angazhimi NATO-s për stabilitet të Balkanit për endimor, do të vazhdoj si të flasë sërisht me e përfajsuesin special të bashkimit Europian, Miroslav Lajçak, në natën fuqimisht për pjeket e vazhduashme diplomatike me Beogradin dhe Prishtinën të udhequra nga bashkimi Europian. është koha që të dyja palët të bëjnë kompromise, angazhimi ju në për stabilitet të qëndruashme në Balkanin përëndimor, duke përfshirë, natën dhe këforin është i fort, ka të nejë.